Trajneri i Partizanit Skënder Gega doli në konferencën e zakonshme për shtyp ku ju referua disa problematikave si në ndeshjen e kaluar në Laç. Momentin psikologjik që po kalon skuadra, por natyrisht foli edhe për ndeshjen e rëndësishme me flamurtarin. S'duhet të abuzohet me fjalën e trajnerit në intervistë, më asnjëherë s'kam thënë që vdiq futbolli. Teknikisht isha pa kënaqur sepse mas penaltis loja ndaloi, nuk u boloi rregullt me shumë ndërprerje. Flamurtari është një klub jashtëzakonisht i mirë. Besoj se ka kualitet. Për fat, ne jemi në gjendje optimale, s'kemi asnjë përveç Hyseina që akoma s'o që nga me ekipin si prue e re, si moshe re që është ka dëntime. Lumë Regjep është këtë për siri. Ndërkon nga ana tjetër, Lorenz Trash ju shpreste të Partizani nuk ka presion, ndërës analizoj edhe rivalet për titull. Në mënyrë karakteristike, a ju shpreste të Uta e ka grupin më të mirë se Kuksi. Normalisht e presion dhe ketë këto, po trenjeri mundohet që t'ja largohet të presion në gjithë ndeshe, punojim shumë nga në psikologjike. Po unë i vlerësoj të dy ekipet, si Kuksin dhe të Utën. Kanë ekipe shumë mirë, me staf shumë mirë dhe normalisht nuk janë kota aty ku janë, duke na rivalizuar shumë mirë dhe mendoj që të Uta ka i grup më të mirë, mendimi im personal. Pa janë është këlluar Kuksin, po. Partizani Flamurtari luhet të shtunë në orën 17:00 në stadiumi Selman Stërmasi në Kryqytet.